Një urë në kryeqendrën e Krainës së Vojvodinës Novi Sad në Serbi ishte rënuar gjatë bombardimeve të NATO-s së vitit 1999 gjatë luftës së Kosovës dy dekada më vonë. Presidenti serb Aleksandar Vučić dhe komisari BE-s për dialog dhe zgjerim Johannes Hahn kanë ecur mbi urën e re të ndërtuar me mbështetjen e BE-s. Serbisi janë dhënë 3 miliard euro pakthim si tregues për mbështetjen nga Brukseli. Ura është konsideruar si simbol për politikën mes shteteve të Ballkanit. Vučić u shpreh pesimist për zgjidhjen e problemit me Kosovën. Kam pritur që kundërshtarët e mi të festojnë pasi thanë edhe nga Evropa, edhe nga Shqipëria, se nuk do të ndryshojnë kufit. Ata harrojnë se këtu do të ishin kufit e Kosovës së pavarur dhe jo një mbrojtje interesave tona. Duket e vështirë për çdo zgjidhje, por ne do të ofrojmë paqe dhe mundësi, pasi nëse kërkohet asgjë, asgjë do të fitohet. Mysafiri nga Evropa u tha serbëve se kanë mundësi për një jetë më të mirë, por duke i dhënë peshë simbolikës. Nuk mund të gjej simbolik më të mirë se urat. Kjo urë ju lidh juve me pjesën tjetër të lumit. Urat lidhin edhe njerëzit. Çfarë do që të bëjmë në rajon, duhet i shërbej paqes, stabilitetit dhe lidhjeve si kjo urë. Serbia do të shkojë më shpejt drejt BE-s, të paktën me trenat e ri drejt Budapestit. Presidenti serb pritet të shkojë në drejtim të kundërt në Kosovë për të biseduar me serbët për zgjidhje. Idrosefiri, ABC News, Beograd.